Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Jo pak çifte janë krijuar gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme, por deri tani vetëm 4 çifte janë bërë prindër. Vajza ime dhe vajza jote janë të parat që janë fryti dashurisë në shtëpinë më të famshme, i tha Nejda Balluku Kiara Titos, por në fakt nuk është e vërtet, pasi ka dhe çifte të tjera që janë njohur në shtëpinë e famshme dhe që sot janë prindër. Nejda dhe Ogreni, një nga marrëdhëniet më të diskutuara aso kohe, Nejda Karafili dhe Ogren Balluku u martuan verën në 2015-ës dhe sot janë prindër të tre fëmijëve, Djemve Serge dhe Zaj dhe vajzës Suzi Jan. Matilda dhe Fationi, ndryshe nga çiftet e tjera, Matilda dhe Fationi ishte në një lidhje kur u bën pjesë e shtëpisë më të famshme, donse duhej ta mbanin të fshehtë të fakt. Sot, ata janë prindër të dy vajzave. Angel Shira dhe Arbër Gumnishta, i njohur si DJ Dax, u njohën në shtëpinë e famshme. Ata treguan se ndjenjat ishin më së të vërteta dhe jashtë formatit, ndaj Angel dhe Dax janë sot prindër të vogëlushit Trev. Kiara dhe Luiz, pak ditë më parë Kiara Tito konfirmoi se është në pritje të ëmbël. Ajo dhe Luizi do të bëhen prindër të një vajze.